marsit kryesor të vjesë bregdetare të Golemit. Fatos është i zotit shtëpis, përvec se po përgatitëm për sezonin turistik, sidomos me vënde që kanë ecë me vaksinimi, si që është Izraeli, Polonia, kanë qenë dhe miqë e parë që i përgjigjen thirrjes tuaj për të strehuar njerëzit gjatë kohës tërmetit, edhe për të dhënë zgjidhje gjithë asaj krize që kishim në Durrës. Iku një krizë, erdhi krizë tjetër me pandeminë, kështu që ata patën një bllokim. Shumica kanë përfituar nga pagat e luftës, po tash ka dalë dielli, kështu që jemi në ditë mira. Lajmi i tretë i mirë është që zgjedhjet mbarojnë datë 25 prill. Do thotë që gjithë tollovia e fushatës kryhet dhe janë gjithë gati për sezonin. Kështu që miq do prezantohen vet, po ndoshta doni një fjalë nga ju si fillim për gjithë këtë kohë që kemi kaluar. Jo, shumë faleminderit dhe edhe një herë tjetër se nuk është asnjëherë mjaftueshme. Një falënderim për ju që jeni këtu, për ata që janë këtu, por që janë pjesë e këtij zinxhiri që në momentet më të rënda kur ra tërmeti hapet dyert, edhe gjithë struktura i vut në dispozicion të fatkeqëve. E kjo është diçka që nuk harrohet, ashtu sikur ne jemi bindur se kjo është diçka që se një ditë do ikim gjithë në botën tjetër, kështu që kur paraqiteni në botën tjetër do ta keni si certifikat mirësie dhe do t'ju falen shumë gjëra të tjera që si gjithë njerëzit mbi këtë tokë janë fakte për atë gjyqin e botës për tejme. Por nga ana tjetër, më vjen shumë mirë që po vazhdojnë investimet. Ne kemi sot tre fishin e kapaciteteve hoteliere dhe nuk është vetëm çështje numrash, por edhe çështje cilësie. Unë kam takuar disa prej jush edhe së fundmi me projekte të reja që janë shumë ambicioze, që janë shumë cilësore. Dhe ajo që duhet ju them është që me vaksinimin masiv ne kemi shumë të bindur që do ta kapusim zinxhirin e infektimeve në shumë pjesë dhe do hapim rrugën për një sezon turistik goxha të lehtësuar. Ndërkohë që po ashtu ne kemi plan që të mbështesim sapo të kryhet kjo faza e parë e moshave më të prekshme nga armiku i padukshëm, të bëjmë vaksinimin e punonjësve dhe punonjësve në fabrika me material porosici dhe njëkohësisht edhe vaksinimin e zinxhirit të punojësve të hoteleve, sidomos aty ku ka edhe mas njerëzish. Blendi ministri po merret, sepse më ka çuar informacion me numrat, me fashat për gjithë operatorët, po bëjmë gati tabelën e numrave dhe sa po të kalojmë këtë fazë parë, besoj nga maji ne do jemi gati që në qershor, kur ju keni dhe fillimin e flukseve, kjo gjë tjetë kryer. Po ashtu më vjen shumë mirë që shof që keni kërkesa nga tur operatorët. Kjo është shumë e mirë. Vitin e kaluar ne ja dolëm sepse lam hapur kufirin me Kosovën rreth parë edhe me Maqedoninë e Veriut dhe kryesisht u dominua nga shqiptarët sezoni, por edhe nga shqiptarët e Shqipërisë që nuk ikën dot në vende të tjera dhe faktikisht ju e dolët goxha mirë, domthonë jeni kategoria që ka dalë më mirë nga të gjithë nga kjo situatë, pavarësisht se ju nuk keni për ta thënë kur këtë dhe mos e thoni se s'ka problem. Këtë e dim. Ju e do bëri detyrën, do ankoheni sa herë që vjen puna për qeverinë.
teoria e juaj edhe gjithë dynjas është beben që nuk qan, nuk ka pasur nënë vet. Nuk e ushqen nëna, kështu që qeveria është si nëna që sa më shumë të qash, aq më shumë ke shans të marrësh pjesën e qumshit sipas saj, po ne bëjmë sa mundemi, nuk bëjmë sa duam, se po të mundemi më shumë se lëm pa bërë, kur i thon fjalës. Kështu që shumë faleminderit edhe një herë për këtë mundësi, edhe për këtë ditë bukur, po dielli na solli Lali se ky bën këto mrekullitë. Ne tjerë bëjmë gjëra më të vogla, kështu që Lali shumë faleminderit për diellin. Shumë faleminderit gjithëve, gëzuar. Atëherë mirë.